Ahmet ai pa imunitet Rama nuk pajtohe me askënd që abuzon me besimin tim për të fryrë xhepin. Edi Rama ka dhënë një mesazh në Facebook lidhur me rastin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Kur kam thënë se duam një drejtësi të re të pavarur nga pushteti i politikës, të aftë për të luftuar korrupsionin në nivelet më të larta, nuk kam qenë vetëm lider i opozitës, por kam qenë edhe kryeministër i Shqipërisë. Nuk jam mjaftuar me fjalët e mëdha për nevojën e reformës në drejtësi, por jam përpjekur pa pushim për ta miratuar atë. Mua këtë mision ma kanë besuar shqiptarët dhe përpara tyre, qoftë atyre që më kanë zgjedhur, qoftë atyre që nuk më kanë zgjedhur për ta udhëhequr këtë përpjekje, unë nuk pajtojmë dot me askënd që abuzon këtë besim, duke e kthyer mbrapsht mandatin e shqiptarëve dhe besimin tim në një mundësi për të fryrë xhepin. Për hir të këtij misioni dhe për t'i kthyer shqiptarëve me sa fuqitë e mia ma lejojnë. Unë jam gati të mbaj baltën e pambarim që kundërshtarët e të gjitha llojeve më hedhin, por nuk do të mbaj kur mbi shpinë bashkë me Partinë Socialiste askënd.